të agjerim, çka duhet të kemi parasysh gjatë këtyre ditëve, cilat janë ndoshta gabimet që duhet të shmangim në të ushqyer qoftë në kohën e syfyrit apo qoftë edhe në kohën e iftarit? Atëherë, duke ditë që po na pret një muaj i gjatë, muaji i Ramazanit, ku kemi rreth 30 ditë afër, duhet të kemi kujdes që gjatë muajit Ramazanit të kujdesemi në mënyrën e të ushqyerit, që në kohën e syfyrit deri në kohën e iftarit. Disa gabime që njerëzit i bojnë zakonisht është që në kohën e syfyrit nuk e konsumojnë, që është njëri prej gabimeve kryesore, sepse koha e syfyrit është njëri prej vakteve që na mban të ngopur gjatë gjithë ditës dhe deri në kohën e iftarit. Tjetra është që në kohën e iftarit mundohemi me konsumu ushqime të pabalancuara, ushqime me shumë yndyrë dhe nuk i marrim fillojmë iftarin me hurme dhe me ujë, mirë po me njëherë kalojmë tek pjata kryesore, ku e kemi pjatën kryesore atë mishin ose karbohidratet, ndoshta të pashëndetshme që dim ndonjëherë me gabu dhe mi pas në tryezë. Po cilat janë ushqimet më të preferuara që të konsumohen në vaktin e syfyrit e që ndihmojnë që trupi jonë të ketë energji dhe të ketë të gjitha përbërësit e nevojshme në mënyrë që të funksionoj pa asnjë problem deri në kohën e iftarit? Atëherë në kohën e syfyrit, në atë periudhën ne vetë se po zgjohemi prej xhumit edhe po e marrim atë shujtën, konsiderohet si shujtja e mëngjesit, sepse edhe vakt kryesor, duke ditë që pjatën duhet ta kemi të balancuar. Pjata zakonisht duhet me përmbajt 2 ose 3 hurme, sepse na jep energji dhe kanë sheqer natyral. Pastaj pjesa tjetër është mirë me pas proteina, sepse edhe proteinat na mbajnë të ngopur gjatë ditës. Kryesisht proteinë shtazore i kemi vezët, që është produkti më i lehtë. 2 vezë janë të mjaftueshme për një person me një peshë normale. Pastaj pjesa tjetër e pjatës me qenë me karbohidrate, ku mundemi me marrë një copë bukë integrale, ose arra, badema e të tjera. Dhe pjesa tjetër është mirë me qenë me vajra ose me yndyrë të shëndetshme, që kemi vajin e ullirit ose disa ullen, dhe një mënyrë kjo vetëm po krijohet një pjatë e balancuar. Po ashtu nuk duhet asnjëherë të harrojmë me konsumu ujin në kohën e syfyrit, dikon 1 ose 2 gota ujë mos me harru edhe mos me anashkalu, edhe asnjëherë mos me zavendësu me langje si me pije të gazune ose me pije me sheqer të shtuar.